Safari, dort im Leonike, der Van der Roy, Akademie in der Revista School. Verschwimme ich mir da nicht, der Stepper in Zischem, der Kajurur, mit Gitz spielt, Sukses e në misionin fisnik. Tani, që e keni merituar, që e keni merituar për këtë bien dakord, ata që ishin të ftuar. Falënderimet besoj shkojnë për te i kësaj, po. Na thoni pak, sa e rëndësishme është për ju? Është tepër e rëndësishëm, sepse me këtë çmimi, unë mbylla karjerën time në skenë. Është një rrugë tepër e gjatë që kam bërë, gati 7 dekada në sken, edhe me harpagonin mbylla karjerën time. Mm-hmm. Dhe me një çmim me këtë shfaqje. Ti u ndërri diçka të shkurtër këtu. Zoti Qendra ka fituar atë çmim për atë rol të vlerësuar si më i miri i vitit nga juria, pra për një rol dhe aspak për aureol karriere. Një kuptaj. Right. Dhe këto çmime e kanë në kriterin e tyre që nuk janë as çmime për të stimuluar të rinjt, as çmime për karriere, por janë i ri i vjetër, i njohur i panjohur, ai që ka sjell puna, vlerësohet puna artistike. Më të mirë në harkun kohor të një viti, ai e fiton çmimin kurt. Okej, ftojmë dhe Adela Fuçollari. Dhe zoti Qendro ka pasur atë rolin e harpagonit. Po, se kemi dhe Adela. Megjithatë, në traditën e çmimeve kult janë edhe një sër çmimesh karriere apo çmimesh që jepen si të thuar si mirënjohje për artistët. Ato janë vetëm çmime speciale, jashtë konkurimit. Ne çdo vit kemi shpallur një çmime honorifike janë jashtë konkurimit, jo të nominuar. E kuptoj, s'ka lidhje me konkurimin. Të tjera janë vetëm për prurje të atij viti. Kemi Adelën, Adela Muçullari, ka fituar çmimin balerinë e vitit të 2018 apo jo, mos gabojmë. Në mos gaboj dy herë ka fituar. Në 2016 dhe 2018. Dy herë fituese. Shumë mirë. Besoj i kënaqur me çmimin, nuk e di a ka patur, le të themi, pa kënaqësi apo kritika, por ti natyrisht e kënaqur duhet të kishin me çmimin dhe mesapo diskutonin me zotin Sula përpara se të niste edhe kjo bisedë. Balerinët ndryshe nga festivalet, le të themi, që do zhvillohen të teatrove apo të filmit, kanë më pak çmime ose më pak vlerësime. Dhe besoj duhet t'i shtoj rëndësinë kjo gjë. Pa diskutim, sepse si fituese dy herë, do them që në një moment kthehet, është ajo dita e veçantë që kthehet nga baleti, dhe është një premierë zakonisht e veçantë për të kujtuar vitin dhe për të kujtuar veprën tënde më të mirë të atij viti që ti ke kërcyer, që kështu është një rëndësi shumë e veçantë dhe mendoj që Akademia e Kult meriton një vlerë shumë të madhe në artin shqiptar. E kuptoj. Dhe besoj mungon kjo pjesa që të kishte, le të themi, mundësi të tjera për t'i vlerësuar balerinët çdo vit. Pa diskutim dhe besoj se një sugjerim do doja për shumë nga Akademia Kult që pse jo vitin tjetër të ishim të ndarë balerina e vitit dhe balerini i vitit, të ishin 6 meshkuj dhe 6 femra. A, sepse çmimi është vetëm një balerini i vitit, dhe aty mund të jetë edhe një vajzë që e fiton ose një djalë.